Shqipët e mija, sa jam une i fort në gjeografi, ose sa jam une i fort me i gjithë vendot? Mirë, po kësoj herë, shqipe, me Kosovën. Jena me këshyrë në Kosovë se apo muj me i gjithë se ku janë qëto vende. Hajde, shqipe, po shkojna me vendin e parë. U, sa drit. Shqipe, që zhvrejet Kosova me njerë, shqipe. Par vendi, hajde te të pak për para. Po më duket si rruga si kapeja. Jo, vesh pak, se më duket pe di. Ajo, a din thash mos është ka qaja rruga jeme, unë ka e kam shtëpinë çeçani, ama jo se nuk është kjo. Ja pa, ky far kastrati, ja kush është. Para mendoj, shqipe, ky Google-ja e ka bo ka ecë në për Kosovë, njerëzit to ja bo "fuck you", as diçka i thojshin, o bro. Si jena normal na, o vlla. A din sa ta ecin me kerr, shqipe, rrugës për me e regjistru, a din vendin e njerëz çka s'bojshin rrugës. Okej. Ky vendi, shqipe, nuk jam kon kurrë qëtu. A mundi, shqipe, me më tregu në kush për juve që jeni të që ky vend? Shikone që një njeri në makinë, shqipe. Okej. Lami Pallas 2. Okej. A mos është? O, mos është kapeja më, bro. Okej. Nuk e di, nuk e di. Unë e kisha thonë, shqipe, që është. Pak duna me gjithë ku është pejën. Okej, që ku është peja këtu poshtë? A mo tash me ditë rrugën, apo më kupton se tash peja është që kjo krejt, po tash. Okej, unë e kisha thonë ka që kjo rruga qëtu. Ajde. Jo, ku ko? Bro, ku më këtu? O, në Leshan, në Suarek. Ajo. Në Topliqan, bro. Okej. Në Topliqan. Shefe lomi këtu ku koka. Shipe, kush është i Topliqanit? Kush është për juve i Topliqanit, o bro? Amo, rruga e fushës së Sopijes, okej, që tu që koka kon, next. O, në autostrad na ka qitë broja. Broja na ka qitë në autostrad, vesh pak. A është autostrada, pe di. Amo, a është autostrada që shkon në? Pak se pe di, vesh pak tec. Ajo, s'po bon për para mez, vetëm këni. Kish bro, apo bojnë ka? O, pe di pe ku është kjo rruga që autostrada për prezent që shkon për në Tiranë e kështu me radhë. Vesh pak. Tash ku me dit këtu autostrada cila është me shenjë, duket mos është kjo e verdha, shqipe, po që kjo e verdha është besoj autostrada. Shkruan më 25 dhe kjo këni. Po s'po di cila, unë kisha thonë kisha thonë që kjo qëtu mos është. Ajde. Bro, no way! Shqipe! Oh my God, ku është më kjo? Okej, amo jeni të e po, shqipe, se është e njëjta autostrad, a? Është pak, unë kum thonë qëtu, kjo po shkoj ka qështu, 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 ne, ja, jo, s'ko ka e njëjta. Bro, ku më ky ven? Aeroporti bujqësor Bonj, bro, vesh pak. Malishev. Oh my God, Malishev kokshna, bro. Të aqë shumë po ka qytete, dhe me thënë Bonj, afër Bonjës, shqipe, që shpo shihet. Bro, po duket si e njëjtë, mor vlo. Okej, u, që kemi të varrezat, shqipe. Oh my God, jemi të varrezat. I kanë këtu lamuri midis varrezave. Të pija ku jo mër kjo, para meno naj fan si jemi të më këshyrë me thonë Taulant, qaj të bo të shpia jeme këtu. Ky ky tjetër ku pas ka performance, pas ka shqipe kësi për tuning me bo. Por i kena i njerëzve në bor, hajde t'ja këshyrë me shpijat pak shqiptarve, shqipe. Mos pesha na i djallë. Bledi, karrika, tavolina me ngrohje dhe dysheme. Aj, vish pak edhe që ne pës ka i Google, bro, edhe që ne ka i Google-ja? Shpia ku janë shqipja? Ej, kush o të më këshyrë tash të regan e shpia ku janë që i? Numri 30, hajde me më tregue. Krejt me më tregue shpia ku janë që kja, edhe që kja tjetra që nej. Tregani bile mos po vi misafir me pina i kafe na herë që të shqip. Oh, që migja me dele! Oh my gosh, shife një migja me dele. Ua migj, qa do bë mër migja me dele? Pas ka qit pak në shëtite, shqipe, mi kollot. E migj, be, para me në që ki baba i dikujnë është. E jo migj, që zete po që të videon teme në YouTube, respekt, ha? Atë kanë ngu dele ti që. Qolla kanë nej turt. E pse se ka bo me dorë, vesh pak, shqipe, se zakonisht kur ta shojnë makinën këta bëjnë me dorë, me demek. Pa ky s'po s'ka bo migja. Ah, që po s'ka këshyr. Ka këshyr, shqipe, migja, ini to e po. E po s'ka këshyr, kush o ky? Shqiptarët e kanë gjithë zakon, shqipe, kur të kalon dikush veç e kthejnë kryet atë kush. Oh, sa cute i po s'ka qitë që ta, valla shumë lezet. Sa interesante po s'kanë bomër në Kosovë, po mu i ke njerëz e mi në shtëpi, ej. Lejohet edhe në për oborr me një Google, a? Ua, kena i në shtëpinë e dikujna, shqipe. O bro, kjo e tjetra atë në Livadh, migja. Kjo Google-ja, shqipe, edhe e mirë. Që kena që na ka pranu neve dhe që po ime edhe na këtu, po edhe e shtirë. Se për shembull imagjino, shqipe, me po ju babën e juj ose e babën së thon, po me po vllovin me naj femën në rrugës të ecë. A qa ishte interesant? A po më kuptoni qa po thon, shqipe? Imagjinoni e shini vllovin me naj femën. Edhe thani, "Ua, me kono të ecë më ky?" Më njerit në borë kena një pasha Zotin, shifar kjerë, po, s'ka një unë, ej. Ja vallë inshallah s'ka nërë dhe në shpin teme, ej Google që qa po thëm, Allah i lërrini rat, mos më shtini mu këtu. Okej, shqipe, boll e këshyron vendin. Po tash në Kosovë, shqipe, ka plot që si vende, o bro, ku me ditë në tash, është në fshat, o bro. Unë e kisha thonë fshati i Prishtina si ose, a? Jo, më nuk i dihet. Unë kisha thonë mëson, shqipe, diku ka Ushtria. Mëson diku ka Mavriqi. Bro, veç ja futa. Qëtu? No! Ku është, mër? Në Zahaq? Bro, a ka kajt. Oh, në Pej, mër, afër Pejës. Në Zahraq. Zahaq, bro. Era por për një për qëtë vend. Zahaq. Oh. Okej, dhe me thonë, shqipe, qenë ka afër Zahaqit, afër Nakëll, Pavlan, Glaqavic. Okej, mirë. Shqipe, s'po di çka më ju thonë, bro. Por ku jo më kjo shtëpia midis rrugës? Mërgimi. Restaurant, bro, një shtëpi e vjetër, është e braktisët kjo? Okej. Atëherë ka që kjo rruga nuk i kum ra kurrë, bro. Më qysh po s'ka shku Google-ja ka mës? Pasha familjen e. O më ky ven. Okej, dej që tu pas ka shku. Jo të regu drejt, shqipe, nuk po muj me vrejt. Se ku ka mujt mu konë që kjo? Një rrugë, po di qysh me thonë, bro, një rrugë e re për mu në Kosovë. Unë e kum shotit në Kosovë anë kneja mo. Pak se e posh edhe një miq që tu rrugës. Ke mërë, më duket e posh që tu vetëm si të ka ik. A nashta nuk e kum po, jo mërë, pas ta po gabim. Okej, s'po di be, bro, një vend interesant. Unë e kisha thonë në Viti diku, në. Shive, që to që jam të bo, unë veç jam t'ja futo, bro. Se s'kam, vetëm po këshyrë mos pja qëllaj. Bile afër mu konë. Ajde, diku te gjyle. A që tu koka kyja, gjyle. Koka vetëm meme kjo që e përmendina. Okej, që tu diku, qatisht. Jo, ku është mër? Në Dollov, Qypiv. Që apet një blanis që aty afër. Bro, veç në Pej edhe në Klin është tu mi qit. Ec më naj kuti. Ah, broja ja ka kajt nonën. Broja ja ka kajt nonën midis malit. Po me ardhë edhe profi i gjeografisë më këtu, profi i kësaj lojës nuk e din ku ky vend. Po ku, qysh flejnë më këta natën? Oh, jo më që pas ka shtëpia edhe kneja, ma apet bro natën që tu me bom me trokit dikush të dera që nuk e pret. Unë se ja kisha qel. Okej. Pak, a ka shku Google që ne nalta, 100% ka shku e ka nal diku makinën edhe e kanë bo shurën. Edhe këta të Googles. Pasha Zotin, shqipe, unë nuk jam të ditë ku jam të shku, po më duket, ah, jena të shku me një vend tjetër. Ah, me një shtëpi tjetër. Okej. Ah, pa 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 para pa pa ta. Okej, nuk e di, shqipe, ku mundet më kona që kja, diçka e re për mu, që më shfarë burri broja të bukur. Hajde edhe pak ma nalt mos po shon ai sen, se më duket si e njohshme. Pra me në me donë shpi teme, shqipe, baba mu kon kështu t'ja bo. E, po s'ka prish që ky kerrin pjesë të makinës. Mos si e njohshme, prit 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 prit, mos po del diku ku pen jo. A ne ka une? Ja, jo. E vend këtë i ri për mu, shqipe. Unë e kisha thonë mos është apet diku ka Klina se veç që tu, peqesin. Mos është diku në Dejq. Jo, ku u konë mër? U konë në afër Istogit, në Rudic. Ja ka kajt nonën sa fshat në mërë bro në Kosovë. Para me në me pas nëj fans unë të Rudicës ose Stupës, Zallqi. Oh my God! To muj me besu. 11 km largo, bro. Okej, ja nisme me një tjetër. Ah, më do këtë penja që të ven. Ah, pret? Bro, veç pak edhe njerë. Ku shkaj, bre? Bro, që inja? A, u zhduk inja. Që i fëni inje? U zhduk, okej. Veç pak se që atje ma nal poshtë diçka. Oh, shif. Veç pak e që shka i mër makina knej. Besoj, shqipe, se qëta vene janë që ka i makina, se më duket ata që e kanë atë farë satelitin në aty. Kjo apet. Bro, shqipe, që apet o bro. Ka po eci unë, mas po s'ka eci. Kjo apet kuton. What? Okay. Kredi kum ka qitë mër bro kështu. Ha, dulëm qytet. E, o bro. Qytet, tregoma qytetin e jo atë vende, se ku po di unë ku jemi kështu. Ua, mos o mër Peja, se Peja është kështu, jo, më duket si Prishtina apo duket, a? Auto jeuna. Është pak që më ka marrë malli për që bapa. Që ky ku ka konë të këshirë. Okej. Bro. Oh, i pas ka bon si glitch që ta dy djem. Të në të i po shipe? Si glitch i pas ka kap. Të prit shipe ky personi mos pjo shitën në robat këto. Ka sa fort. Ja, valla nuk pe një, po më duket besi. Jo. Njerë do shta me thonë mos është Peja, po jo shipe. Nuk po më duket si aja. Ah, vesh pa. Që e rrejthi, ajde tash mos po na nimon. Që ka një për një kësi përmendore e me vlerë shipe, besoj e dëshmorëve. A bëni Allah shipe në që se nuk e di kuon që kjo se thjesht nuk më ka ra bro që ne mu me dorë, se Kosova nuk është qaq e vogël, për shembull ka shumë qytete, shumë vende, unë që tonë nuk pe një dhe s'jam konë që të vend kur. Me thonë Prizreni son, Prishtina son, për tresha të Boulevard. Lutam ku duhet mu konë ky vend në bro, një mëni naj kush. Vesh pak shipe, ta shoh që ky qeni ik. Si ku po duket mu konë, a në Prizren a ku? Po çfarë nxehti jo bro. Çfarë ku bë që ky vendi që shto me nejt? Spitali, policia në djath, autoshkolla, Nori. Aj ku ko për mu. Kjo mër biciklën ku e kalon ky, mja vjell diku, jo, si ja vjell se që ku e po s'ka lidh broja. Shife mër, me zinxhir midis drunit. Oh, po qohet nesër, as druni nuk është këtu. Shqiptari e shkull me gjithë drun. Edhe vjell. Unë e shipe, s'jam të ditë valla, ma ka pështjell që kjo kogja shumë. Mos on Mitrovic më bro. Mos është që është pak. Mos është që tu ka qyteti Mitrovicës. Ah, ja ku. Ah, po valla. Wo, pasha ropt. Ah, ja ku më kajt nonën e shipe, pasha familjen. Në Mitrovic që mër baba jam, ej, pasha zotën as nuk e kum këshyrë na i ka. Se thëni mos e ka këshyrë ta ulonti. Amo këshype për pak, dhe me thonë ku ka konë që qitu. Amo ofër, që? Dhe me thonë unë qitu ja kum pon këtë qitu, shumë ofër. 500 metër larg. Ku ka ma mirë, shikoni mër, gati këtë pikët i kum fitu. Ka, o, oh, bro. Ja, tash ja ka kajt non, që apo na qëtë, mërë vetëm në për kodra, mër bro. Amo qëfar bukuri be bro, që kjo shumë veni bukur shipe. Ekstrem veni bukur. Mujna mi njerëzve në bërë. Jo. Okej. Pojna ma nalt. U qëfar kësi paska qaj? Qëfar derë. Shikane derën si drun. Shumë të bukur e paska. Kjo shpia që tu besoj. Okej. Pojna ma nalt që to mos peshojmë na i kënd të ngjofshëm. Po që shkuam për një herë në Prizren, be bro. Venin tem, edhe me njerë e di ku o. Po i kena i njerëzve në bar. Pasha zotin në bo, miq. Ti në këtë senin mrena se po ta vjedh naj kush. A mirë e ki. Pasha zotin i kena i njerëzve në bar. Okej, edhe kjo kogja e vështirë me di shipe se ku është, se pi qet do fshat, na ma shumë fshat na po qet. Unë nuk e di bro pse nuk po del në qytet bile. Normal, duhet edhe ka pak me që si vend, a din. Amo po duke si bjeshk, si asi. Unë e kisha thonë edhe Peja ka bjeshk shumë. Unë e kisha thonë diku ka Peja apet. Pak me rritë edhe pak. Ku është mërë nonën? Diku ka Peja, mos po di ku me thonë. Diku qëtu. Jo, sa larg. Suarik. Jo në Suarik jo, po në Budakov. Budakov, ej, para me ndani. Qëtu. O bro, po ka ja po s'ka kajt nonën Google Maps, se ka po s'ka i mërë kënena mërë. Ku, bro. I ka i njerëzë në për ara. Para me në me po na e kanë të dhin kallamët shqipe këtu. Naj njeri, naj miq. Ka s'munët me ndodh mërë të na shqiptarët? Pasha familjen. Po dhe unë e njëjtë ja kisha bon, që se isha kon mal edhe isha kon, të qysh, s'kisha pas ku me shku shqipe të mja qa kisha bo. Ai gore pak. Ai gore, që mërsa bërlogi, i. E se këto s'vjen kush. Allah shqipe një ven, këtë mal, ku me ditë më unë tash, në Prishtinë son, se Prishtina Tu nuk ka qyteti e Prishtinës, kërse Prishtina e pika shumë banesa, shumë sene, ma e naltë, a din? Unë kisha thonë diku mos është ka pak, ka Podojeva, amo diku që qeni ka Hertica, që tu diku, në Hertic. Qu, ja kom kajt në unën ku mër? U, mes Gjakovës Prizrenit, në Bërnjak, Rushever, Rushever, stata vëllezërit Jo, hajde po him, pe bëjmë. Okej. Prizrenin. Që direkt të linda na pas ka qitë. Normal kjo, cilin vit është, djem? Mars 2026, a, se kjo tash e përfundume. Që ky vend këtu është i përfundum krejt. Ka... Qërë mëre Prizrenin. Op, op. Qërë. Do me thonë, e s'po mu me shku? Ha që. Ku po keni qef me shku, djem? Ku po keni qef me shku? A të shkojmë në bootcamp, qati? What? Jo. Pse s'po muj, bre? Se me shumë bootcamp? Po, se di. Mi o kallëzu rrugën. Ama pse sot u bo me hec? So ka bën me hec, o Bob? Okej. Do më thonë, ky daja ka ardhë me kerr këtu, ton ditën, edhe veç ka bo gjiro, a? Jo, po ka pos me kry naj punë, naj sen e ka vnu atë tripodin atë natë. Po, mirë e ki, mirë e ki. Hajtë ta shoh një me qëtu, te gjamat apo shihet çfarë kerri u kanë. Au, erdha, ja kajti nonën sa shumë është të e bo zoomi. He, ama qysh ja u kalon ftyrat njerëzve, e, ajo që ja pas ka hek. Aja pas ka hek. Me një foto e pash që si kanë hek ftyrat, hiq. Po, tani ju thashë në kene harru, brut. Tani tha, Që këta djem, do me thënë. Ua, miq! Mos të du të miq, se s'ka ardh. S'kan, s'janë të bo bombardime. Ku me i vetmeti thot, ku me di qa o ka ndodh politika, najsen. Kanë ardhë shpijunët, a ku me di çka me në... U, sa kolona të ku ka konë. Oh, gjynoj zo... Oh, november 2025. Që nëntor. Nalu? Normal, ma herët 2026 ke. Që këtu prill 2026. E ma kënej... Ah, qëre. Okej, hajde përshkem të bootcampi. Mundëm edhe kënej me hi. Po, mundëm edhe anej me shku. Prit veç pak. Edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, që ku rrethi. Hajde tash, kënej është një drejtim, normal, son mujna me hi. Ama, o familjen, s'po mujna që atje me shkua? Po. Që djem? Që tu krejt nalt, a i pje që kjo? Po, që? Që, krejt qëtu nalt. Qëtu nalt në fund, do me thënë. Vetë dal ta bëj me dorë? Ja, mos dil, mos dil. Krejt qëtu nalt është bootcampi. Që ku hina e, po. E, pa, po na kallzon pak Ferizojn. Shumë kom qef, Jo, se kur s'jam n'zonin. kanë. Diqysh Po, s'po ma a, se japin, kanë korr, s'po ma a, japin vizën për me hin Ferizaj. E, a, please, a ma shetit Ferizojn pi qëtu, kom qef me po bile. Nale, nale, që mil. Haj bre. Hebe në çfarë Prizreni është, qëto rrugica i ka qërë, bob. Shumë i ka të ngushta, qëto bogaze, qëto... Dolëm Shadërvan djem. Ajde me shku, me pi një kafe në Shadërvan. Shkom Panteli gaf. Do, o, pa sharo ku me shku në Panteli, veç, isholla, ka, zbesoj që ka hyp keri dhe atje nalt. Nuk e besoj. Nuk e besoj. Sot u bë. E, që. Nuk e besoj djem veç për çdo rast nuk e di. Ta këshyrim. Oh, ko ka prish krejt. Shkon Klin, po shrop njerë se kur si kon. Në Klin, qysh mor si jom kon në Klin? A, jo, si jom kon valla në Klin. Nuk jom kon. Nuk e di Klinën. Në Dumosh. E urrej djem që të rrugë që knej, e urrej kur bëhet kolona knej ka njerë, do më thonë, nuk e di kur se hec kolona knej. Okej. Që në djem Pantelia, që knej të nalt, duhet mu ngjit. A pe shini? Sens është do më thonë kjo. Hala tash ma të nalt. Po sharop të pas kanë bo nalt, ej. Qyre more, qyre në djem, këtë të nalt, zë. Qy pas ka hyp të nalt, ej. Kqyre, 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 kqyre. Qyre në djem, çfarë të nalt zë është. Qyre, bob. Ta shkojnë në kalo, djem, edhe knej, do më thonë knej rruga është edhe në kalo për me shku me kerr, për shembull, nëse doni. Qyre në këtë të nalt, hala të nalt është. Qyre në hala të nalt, hala të nalt, hala të nalt. Hec mëre? What? Ah, s'pas ka shku ma nalt, a? Ma, apo. Okej. Këtë të nalt. Qëra tash, knej, hala, edhe direkt shkoni për kala. Që? Rio de Prizren, po, që knej është Rio de Janeiro, edhe për një me knej djem është me rrezik me hi. Rreziko me hi djem knej se del doja me thik. Ja, s'pas ka shku të nalt. Normal që knej, me bo mi hyp hala, edhe kaloja është aty nalt. Qështu i bjen, a dej qëtu që s'pas ka shku ma knej. Që zipline Prizren. GG. Do më thonë deri që tu. Që, bile po shkruj ka qëtu Panteli. Ja. Ama interesant veç a, shumë sa një forë që ky. Drejt pju kallëzej. Që është e ban? Ku jena qëtu? Ish pak. A, kokëm këtu në dhkryq. Te shkolla e Gjon Buzukut, që ku gjimnazi. Që ku është shkolla. Ndalohet parkingu, parkingi rezervuar për profesora. Profesore 6-7. Ej, te Oktoj, ha, lokalin e Oktojit po doni me pa. Okej, pritni. Pritni. Që lokalin e Oktojit që ta shkojna ku është që Abi Center. Po shkojmë prej Abi Centerit që tu po shkojmë. Okej. Tash, qëtu është Abi Center, është me shku me ble harsh, djem. Për shpi, këtu do më thonë, e gjeni komplet harxh në shtëpi, çka do që keni nevojë, që aty shkoni bleni. Prit tash, tani është kjo rruga e gatë këtu, që s'po kryhet kur, nuk e di pse, po normal është rrugë e shkurt, po këtu shumë larg automatit, nuk e di pse. Edhe ta shkojna qështu drejt, veç nuk e di a është e bo me update. September 2025, do këtë nuk e ka qëtu. Nëse s'gaboj 2026 në këtoj qëtu e ka marrë lokalin e ri. Se ka ndru lokacion. Hidden edhe që ku është. Normal që tu e ka. Që. Që. Shisha bar. Do më thënë që kjo u kanë, në fakt është qëta është lokali, po kjo nuk ka e bo me update. Që lokali jepet me qira, me qira ku ka kënë. Me qira ku ka kënë edhe tani e ka morë këtoj. Qëtu do më thënë e ka. Qëtu mrena është veni kogja i madh. Sa interesant, no. Shumë sa një fort. Ej! Po, ala të shpis quti pas na e, tu bo muhabet, ora 2 e gjys, muhabet janë të mbo, s'po muj. Shkon Skenderaj, ku? Pa shop shko dhe në Mitrovic, kur hiq se kon, po, më në Mitrovic jam kon, qysh jam kon në Mitrovic? Po shkojmë Clean. Hajde shojmë a kanë qitë në Clean kësi? Street View? Po e pas kanë qitë, valla. O. Hajde. Që Klina? Prill 2021. Wow, 2021 të ku ka konë këtu ai keri. E mërë djem pas këtë përparu. Pas këtë përparu ju në klin. 2021 pas këtë pas foto. Qyre klina, Bob. Si mu konë Zvicër për do këtë. Qyre more, farë ndërtesa. Si në Zvicër. Ma mirë se Zvicër e pas këtë jo, që rruga për Ristog. Hajde me shku për Ristog. Delta Group 2025 oktober. Jaffa Tours. Eb, Fal. A mujna me dit për shembull kush u kon shoferi, a është pa tjetër mu kon punëtori i Google-s, a është diqysh, s'po di që me ta bo dhe pyetjen. A kisha mujt për shembull une me kontaktu Google, Se ti, nashta monosh. mi thënë me ma qu mu kamerën 360 shkallë edhe une me dal mi bo foto rrugt. Po dhe ndoshta edhe është mundësia. Këtë tre pika që të nalt majt? Që nalt majt? Ka i bjen more, veç pak, stacione autobusave, Park Karagaç, ja mërë qëfar, Burger King Pay, që? Që kënej, rrethi Delta, okej. Stacioni policisë që të duhet më kënë, po, që, o, hajde, ta këshyrim, po dalim që kënej. Okej, prit. Qëtu është, veç pak se mu ka përzi tash, Bob. A o stacioni që ky? Po. Stacioni është, ajde shkem të poshtë. Ja, djem, si e kanë qitë. Si ja pas kanë qitë. qitë. Ka bo. Kjo është. 2025 september. Si ja pas kanë qitë. I bur! I bur që ta... Që ta kreti e bi ka fohet bur. Eb ti i ki fohet eb. Kreti i ki fohet, të shuki. O, a djem që tash më shtinët llugave. A që tash llugave, një me më shtinët llugave djem. Një sekund. Vazhdërone... A ke marrë leje për shukit, mos fori. Mirë e ki edhe ti. Mirë e ki edhe ti djem. Edhe ti. Ja, s'pas kanë hi të shuki djem. Unlucky. Që Wolf Gaming, që pa sharp s'pas kanë hi. A? Po. Një sekund. Ja, s'kan hi. Dej qëtu pas ka hi. Ma ne jo. Ja, ma ne s'kan hi djem. Që. Bash të shuki, edhe shukit ja kanë i notin. Ah, nunën. Ja pas kanë i notin shukit. O Isak! Ha? Kallzona rekën ku, po shrëpt. A e kanë qitë krejt Kosovën të Po, kallzoma rekën, kallzoma. Që Po, dumosh, nalu, Nëse pas kanë qitë, zbesoj.